Pas tërmetit, është rritur numri i kërkesave për strehim. Bashkia e Durrësit po përballet me nevojat urgjente të qytetarve, të cilët kanë mbetur të pastre që pas 26 nëntorit. Numri është në rritje, kemi tani këto kote funit gati edhe 500-600 kërkesa të reja që kërkojnë strehim. Momentalisht kemi strehuar rreth 3000 banor dhe numri është gjithmonë në rritje sepse për ditë po dalin momente dhe po dalin godina të reja të cilat kanë nevojë për të prishje dhe të pabanueshme. Sipas në kryetarit të bashkisë, paralelisht me strehimin e banorëve që janë regjistruar si të pastre, po evidentohen raste të atyre që janë larguar nga banesa për shkak të frikës, për t'i rikthyer në shtëpi pas inspektimit në terren. Po mundohemi që të punojmë paralelisht, rradh parë të evidentojmë gjithë ato të cilët e kanë shtëpinë e banueshme, por qëndrojnë në hotel nga frika, dhe t'i themi dhe mendimin e psikologëve që shtëpinë e keni të banueshme dhe mund të ktheheni në shtëpinë tuaj. Nga grupet e inspektimit ka dalë që shtëpia është pa probleme thelbësore. Të vazhdoj dhe të jetoj me të kthehet tek shtëpia e veta. Para se të lidhen marrëveshjet me hotele për strehim, bashkia dërgon fillimisht një grup ekspertësh për të verifikuar gjendjen e godinës.